Moti i keq ka pushtuar të gjithë territorin e vendit këtë të diel. Reshqet e shiut me intensitet të ulët dhe dëbora janë prezente në pjesën më të madhe të territorit. Pas orëve të mesditës, reshqet pritet humbasin intensitetin në territor dhe tani nuk raportohen problematika. Në katër komunat veriore të Kosovës votohet këtë të diel nëse do të shkakohen apo jo katër kryetarët komunalë shqiptar. Qendrat e votimit janë të hapur deri në orën 19, ndërsa serbët kanë paralajmëruar bojkotin e këtyre zgjedhjeve dhe pjesëmarrja është minimale. Pas katër mbledhjesh të dështuara, Komisioni Hetimor i Shëndetësisë do të rimblidhet të martën. Palët duket se kanë gjetur dakordsinë për të kthyer në tryezën e komisionit, pasi Partia Socialiste nuk mori pjesë me argumentimin se kryetaria Elbana Vokshi e ka kthyer Komisionin Hetimor në partiak. Lukova konsiderohet si perla e bregut të detit të jon. Pushuesit e parë janë kryesisht italian, francez dhe spanjol, ndërsa çmimet për akomodim dhe restorante janë më të lira se në Saranda apo Himar. Studentët e mjekësisë dhe juridikut kanë ndërmarrë një nismë mjaft të veçantë atë të durimit të gjakut. Shpresojnë që të ketë kjo praktikë të bëhet rutinë, teksa njëra prej studentëve u nxit për të dhuruar gjak për herë të parë nga përvoja e saj me fëmijët, ku kreu praktikë në pediatrinë e QSUT-s. Dhoma e përfaqësuesve në Kongresin Amerikan miratoi me shumicë dërmuese një projekt ligj që do të ndaloj TikTokun në Shtetet e Bashkuara nëse pronari kinez nuk e shet krimin e tij tek dikush tjetër që jeton brenda Shteteve të Bashkuara. Starton në Vlorë deri në gjysmë maratona 2024 me pjesëmarrje në rreth 1200 garuesve. Maratona e ndarë në 3 gara, 5 km, 10 km dhe 21 km, por edhe me faran ku marrin pjesë nxënësit e shkollave të qytetit.